Përurohet kopshti 45 në krye qytet. Punimet e kryera u inspektuan nga kryetari bashkisë të Tiranës Erjon Veljaj, e cili shoqëroi nga deputeti i Partisë Socialiste Pandeli Majko. Veljaj tha se rikonstruksioni të gjitha çerdheve dhe kopshteve ka ardhur prej fuqisë së votës së dhënë një vit më parë. Zotimi ynë është që në vitin ton të parë të kenë përfunduar gjitha çerdhet, 31 çerdhet dhe jemi shumë afër mbajtjes premtimit dhe për 23 kopshtet, duke qenë se Tirana ka humbur shumë kohë. Dhe jemi sot në një situatë ku themi që punë konkrete, si për këndet e lodrave, si për kopshteve dhe çerdheve, është parë në gjithë Tiranën këtë vit, edhe në vjen mirë që njësia 5 ka jo vetëm fëmijët më të shumë, sepse është lagja më e madhe e Tiranës, por dhe kopshtet dhe çerdhet më të mira të qytetit. Velia i shpjegoi se për herë të parë në sistemin e kopshteve në Tiranë, po futen edhe shërbime për fëmijët me aftësi të veçanta, siç është rasti i kopshtit numër 45. Jam shumë i lumtur që për herë të parë në kopshtet e Tiranës po futen shërbime të veçanta për fëmijët autik ose me sindromën Down, pasi ne në Tiranë besojmë që gjithë fëmijët janë të veçantë. Thjesht disa kanë nevojë për më shumë ndihmë për të dhënë potencialin e tyre dhe talentin e tyre. Sipas kryebashkiakut, pavarësisht kushteve në të cilën e gjeti Bashkinë e Tiranës në aspektin financiar, fal vullnetit dhe kontributit të bizneseve u bë i mundur rikonstruksioni të gjitha kopshteve dhe çerdheve.